Drejtoresha e OBSH-s për imunizimin dhe vaksinat Kate O'Brien është shprehur se agjencia duhet i vlerësojë vaksinat e koronavirusit dhe reagimin e tyre te njerëzit bazuar në më shumë të dhëna. Ajo tha se ende nuk është e qartë nëse vaksinat kundër COVID-19 mund të reduktojnë aftësinë e njerëzve për të përhapur virusin dhe se problem mbeten asimptomatik. Drejtoresha e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Imunizimin dhe Vaksinat, Kate O'Brien, është prehur se agjencia duhet të vlerësojë vaksinat e koronavirusit dhe reagimin e tyre tek njerëzit, bazuar në më shumë të dhëna se sa thjesht në njoftimet e shtypit. Kate O'Brien tha se ende nuk është e qartë nëse vaksinat kundër COVID-19 mund të reduktojnë aftësinë e njerëzve për të përhapur virusin. Është me të vërtetë rëndësishme që të fillojmë të marrim më shumë informacion në lidhje me atë që bëjmë vaksinat për parandalimin e marrjes së virusit dhe sëmundjen që pason, ka theksuar ajo. Përveç informacioneve se sa efektive janë vaksinat kundër COVID-19, sipas O'Brien, sfidë do të mbeten personat asimptomatik. Kompania britanike farmaceutike AstraZeneca tha të njëjtën se po bashkëpunon me rregullatorët qeveritar në hetimin e një gabimi prodhimi të një vaksine eksperimentale për COVID-19. Kompania farmaceutike dhe Universiteti i Oxfordit kanë pranuar se një dozë më e ulët e vaksinës ka rezultuar më efektive se sa një dozë plot. Sipas një zëdhënësi i cili foli pasi shefi ekzekutiv i AstraZeneca tha që një gjykim i mëtejshëm global ishte i mundshëm. Deklarata vjen teksa kompania përgatitet të sigurojë një sasi të vogël të ilaçit përpara planeve për të shpërndar 4 milion doza të vaksinës deri në fund të vitit. Kompania farmaceutike me bazë në Angli tha në fillim të kësaj jave se vaksina e tyre në tërsi ishte 70% efektive, por kishte dallime midis dy dozave. Njëra ishte 90% efektive, ndërsa tjetra 62%. Edhe kompanitë Pfizer dhe Moderna kanë njoftuar rezultatet që tregojnë se vaksinat e tyre ishin gati 95% efektive.